Po, je shumë me fat. Unë kam përkëdhelur mjaftueshëm. A kemi na në pjetën e pyetjeve? A të, qysh s'kemi, gjithë i kemi na Po ato se, pyetje. kjo po menon që aty kështu pas kam me shku deri në fund, a dhe në që e ka mirë, jo. Veç pak? Asnjëherë. Edhe ju në shtëpi që përqin e keni këto. Edhe disa. Janë pyetje me spec. Me spec. Që i bëj unë. Gjithandej me speca i keni ju, edhe këtë specin e keni djeg si unë shumë pyetje. është Na me djeg, hongër apo jo? spec hajmë shumë kosovarët, po këto pyetjet me spec i kemi mësu në Shqipëri. Tjerë, që më bëjshin mu, i shkreti unë në fillim pranojsha, aty dhe shkajsha, edhe u përgjithsha kështu direkt, aty Po shumë mirë, më mirë drejt për drejt. Drejt për drejt, po. Hygertë zë më ja bo veç dy pyetje. Faleminderit, Po, Santjana. kaq. Dy. Kaq, me kaq me Mjaftojnë. përfundu. Mere, Që disi janë ato të dyja që më Ato dyja të batëqia të kemi. Ja, s'kemi në ashtu. A ka pas ndonjë futbollist që të ka bo përshtypje ma shumë se sa që duhet? Përshtypje në ç'kuptim. Forcë në çfarë kuptimi? Po, në kështu. Jo, përshtypje kështu. Që e kam taku. Në fizik, po. A në fizik që ndoshta duket më i bukur se sa... Që duket më i bukur, po. Jo, përshtypje s'është se më ka bërë, po ka. Ka romi taku, po Po, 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 patjetër që kemi takuar shumë, i kemi patur në studio, i kam intervistuar. Më thënë, përveç futbollit lojës që e bën edhe në pamje. Po, nuk është se më ka bërë përshtypje, sepse i kam parë, ka djem simpatik, plot, jo të gjithë, sigurisht, po jo dikush që të po themi që, wow, që nga shumë i mirë, nga Po, me thonë ky edhe lun mirë, po edhe i bukur që nga, po, ha? Asnjë futbollist nuk e njoh hiç, përveç veç pak Loriksanën, po. Mirë, Lorikën e gjatë kohës edhe po. Me Lorikun kam qenë në një emision, për shembull, Champions League-ës, edhe siç duket në televizor, duke edhe nga afër, nuk është se po. Loriku është edhe pak si Beckhami që, do me thonë, edhe futbolleri mirë ka qenë, po edhe kështu, edhe Edhe gjakovar. Po, qëtu. Edhe një pyetje. A, o për të mirë që ajo, që po thu për gjakovar, o për të mirë, a për të keq? Jo, më për të mirë që shumë edhe Jo, jo, jo. E para gjithmonë është më e lehtë. Kur ke bo marrëdhënie seksuale për herë të fundit? Ta një për me radhë. Duhet me tregu këtë? Kur që si pyetje, që si pyetje të nas ka pos kur? Kur, a i ka çudit është edhe ti. A të përgjigj në one, bre? Përgjigjure? Për Bajram. Jo, po. Jo se... Jo, jo, pyetje e kam. Pyetje e pas ke atë, është më si qitë e pi vetit. Moj Santjana, po unë mora më kështu të për më të butë. Unë jam, nuk më gjen ti mu. Po, duhet i shof emisionet para se të vi. Beson që 5 vite kësi pyetje s'kena bu kërkujt. Po pse u duk kaq interesante e Hygerta? Jo se kjo tha, aty nuk s'pëqen ka kur gjë, kur t'ja ka pu dy të kjo. Vjetër kjo ta pysim një, se ma se ka harruar. Ani dhe nëse don me kallzu, kallzo, nëse s'don mos kallzo. Ja, mos, isholla nuk përgjigjet se filloj me xhelozu se ka fillu me më pëlqy, pak. Pastaj nëse përgjigjet, unë e xheloze, kështu që ndro. Hajde, shkoj me një tjetër. Ani hajde që një pyetje thjesht prap ja bëj. A mendon mu martu prap? Jo. A dhe si përgjigje më në këto? Një herë bëhet budall njeri. Po, sigurisht. Ta mbështes mendimin. Me bashketu, me u shoqnu, po, po, martesë. Mirë do bëje, mos bëhesh e fare budall, se më mirë të ishin zgjuar në jetë. Si e merri që të lirisht se ti këke studente, me këto pyetje studente këka, si këto për shumë student mix. Nëse si jeni studenta, mos nga bëni. Se pas ma di që për shumë, po. Po, mu pyetje maj ma... Ja, ja. Që vetëm këto marrëdhënie seksuale që kanë interesante. Vetëm që ajo që... S'po m'lan. Që unë e kom e zgjedh një dhe shumë, që qarë du të mi zgjedh, që thonë këto pyetje e ki, po. Tjetërën e? Okej. Pyetjet me spec Hygerta. Kjo është shumë e lehtë, kjo treta nuk ka lidhje me spec. Po kërko specin në. Ja thash specin unë. U kry speci, mo, s'ki atë. A, që? Hygerta, ki të dashur? Jo. Je single. Po, vazhdoj, të ku ma bëtë kështu në gjirima, kështu në shpeke thirë. Hygerta, a të ka ndihmu më shumë bukuria, a zgjuarsia në karrierë? Zgjuarsia. Bravo. Bukuria më ka hap dyert, zgjuarsia më ka majtë 30 vjet akoma. Që, çfarë përgjigjet mirë, unë e kurrë s'kisha ditë që të më përgjigj. Se unë... Po do mësosh edhe ti, edhe shumë. Bukuri, as zgjuarsi s'kam. Edhe... Për zgjuarsinë duhet ta jap notën në fund të emisionit. Apo? Po. Pra po. A që ta shkimi në atë diçka ti? Po, po, se me qëto pyetje ti po të kallzoj. Pra më mirë të këndosh se sa me këto pyetje. Me se me këto pyetje, ama mos u drejto ka une se, une se bona atë pyetje. Do me thonë, ki punë me Santianën. Djem, çka të keni qef, ju, unë e knoj. Ama tu e marrë parasysh që Hygertën e kena bukuroshe nga Shqipëria. S'do me këndojnë. Jo, do këndosh ti, ata do luajnë. Këta do luajnë.